Jemi në Korçë, jemi tek Skënderbeu, por naturisht flasim për portën shqiptare, për historinë e drejtkëndshit shqiptar. Fakt, kam kënaqësinë e veçantë me Jani Kaçin, një ndër më të mirët tonë në gjithë historinë. Por duhet ta pyes, jo vetëm për portierët, por për gjithçka. Një intervistë ekskluzive, çantë që jam me ju. Pak kam pasur dëshirë të bëja prej kohësh, por rastësisht erdhi diçka e tillë dhe rastësia ndonjëherë sjell gjëra të bukura. Normal që rastësia sjell gjëra të bukura. Unë falenderoj për komplimentet, jam i gatshëm të përgjigjem pyetjeve tuaja për gjithçka që është interesuar dhe publiku. Ju keni qenë i gatshëm të bëni pritje spektakolare nga sulmues të mëdhenj futbollit shqiptar dhe botëror. Gjithnjë e keni pas gatishmërinë. Normal. Kur ke një farë historie, edhe në sytë e njerëz dhe gjithmonë ke se çfarë të thuash. Është porta pozicioni më nevralgjik, më delikat në fushën e lojës? Pikërisht që portieri është pika më nevralgjike e skuadrës. Po them që portieri mbulon 50% të nivelit të skuadrës, 50% e kanë lojtarë, 50% e kështu që portieri duhet jetë ajo pika më kryesore, ashtu si shta më nevralgjike. Mua të pak të në ata portierët e mëdhenjë që kemi pasur më përpasi që e malvogli dhe tjerë, më kanë thënë që Jani Kaçi një qovë se një lojtar duhet bëj një stërvitje, një portier duhet bëj 10 stërvitje për që një gaqëm në shdo minutë, në shdo sekundë. Okay, unë kam gjuar i vogël që malvogli, Sulmali Qati, Perlat Musta, Jani Kaçi, tashmë vinë Strakosha me radhë, emrat më të spikator, le temi të portës shqiptare. Je dakord me këto emra? Unë jam shumë dakord për të gjithë emrat që përmendët ju. Që marë vogli ka qenë orientimi busulla ime, edhe më pas ka marë këshilla shumë të vlefshme nga i madhi që marë vogli. Por këtë tradit e vazhdova dhe unë me Perlat Mustën. Perlat Musta ishte një djalë i ri, interesuar shumë që të bëshe një portier i madhë dhe gjithmonë që ndronim bashkë. Si në klubin Partizani kër a ishte në ekipin e trimve, ashtu edhe në ekipin kombëtar kur ai ishte, kur ishim së bashku me ta, një djalë shumë interesuar, një djalë që lojti shumë bukur futbol, dhe unë kisha kënaqësinë, sepse kisha dhënë ato mësime të para, kisha kënaqësinë që ai paraqitë sa aq mirë. Ju nuk keni luajtur as tek Atalanta, as tek Lazio, por tjerë shqiptarë luajnë, tashmë janë këta më të mëdhenjtë e historisë, apo? Që të luash me Atalantën dhe me Lazion nuk është e rastishme. Ata djem që meritojnë, prandaj ka hapur dyert Lazio, Atalanta dhe edhe ekipet tjera. Ekipet portierë shqiptar kanë ecur, kanë avancuar dhe avancimi dhe në drejtimi mjeshtrish është edhe kjo sepse u hapën portat. Në qënë se do t'ishin hapur dhe për ne edhe unë them që shumë portierë nga ne, që nga që malë vogli edhe bashkimu e dini e të tjerë, duhet ishin me Lazio, po edhe ndoshta edhe me larë se Lazio. Ku do të kishe dëshirë të luaje në një ekip, një ëndër tuaj? E kam pasur ëndër që i vogël të luaje me Partizani dhe Arita. Kisha ëndër të luaje me Nacionale, me Kombëtare me Arita. Po, do të kisha qejf të luaje në ato ekipet më të mëdha të Evropës, ku luajnë edhe këta djemë të sot. Çka ka qenë arma më e fortë juaja personale në port? Unë për veten time duhet të cilësoj punën. Kam qenë shumë punëtor, sepse ashtu më këshin orientuar, ashtu si që ta që marë vogli më theshte, Jani Kaçi duhet bësh djetë e stërvitja. Jani Kaçi duhet darish me këmbe me duar nga stërvitja, atëre do të arishtë në bësh një portiri ma. Dhe unë i kam besuar këtyre dhe kam punuar shumë në të gjithë lojët e sportëve. Po të kujtosh, të shkosh me në qëfa lojë sportëve, të gjithë lojët e sportëve kam bërë, përveç e notit. Diçka që do të përmisoje në karrierë, që se kishe? Po, thashë, notë nuk dija të bëja, e kësha kështu, kurse të tërë lojët e sportit i kam bërë. Okej, që moshe ka portieri pikun e ti për të performuar më mirë, sepse është ana psikologike, ku di unë reflekset, organizimi lojës, e tani ka ndryshuar shumë? Unë flasë për vete, për dhe nga eksperiencë e portierve tjerë. Portieri mbi moshën 27 vjetë piqet. Dhe unë e kemë vërre vetë, kur kemë qenë djaliri punoja me forcë, po jo me shumë mëndë. Pasë ndaj, isha në gjendje që të
bëja vetë zhëtyrës timet, bëja dhe detyrën e trajnerit dytë, portirit duhet t'i dhe një trajnerit dytë, po është dhja të organizojnë skuadrën, si për para, si mbrapa, në çdo lloj situate. Kështu që roli portirit është i shumë fishtë dhe në moshën 27 vjetë arrin atë kulmin. Tashmë, profesor, ka ndryshuar gjërat, portieri luan me këm, luan si mbrojtës i lirë, nuk ishte ai portieri që e merrte topin e mbante, vononte pak sekondat, është bërë më lojtar aktiv, shembulli Neuer, le të themi në Gjermani, i ka dhënë revolucion futbollit. Po ti kujtosh portierët e përpara Janit, me Janin, edhe paksa me Janin luanin të tërë, luanin futboll, luanin bukur, sepse trajnerë dhe portier të mençur, po them, orientoni që portieri duhet luaj shumë bukur dhe me këmbë. Dhe në seanca stërvitore ne bënim stërvitje dhe luanim me lojtarët e tjerë që të shikojnë, sidomos luanim në sulm, po dhe në mbrojtje, për të parë se si duket portieri të lojtari mbrojtës ose lojtari sulmues. Kështu që ne kishim cilësi, edhe unë për veten time kisha cilësi të jashtëzakonshme në lojën me këmbë. Mbas çdo stërvitje, unë bëja gjysmë ore deri një orë stërvitje vetëm për lojën me këmbë. Kam shumë respekt për ju, por për hir profesionit duhet bëj ca pyetje ndonjëherë që si janë në atë nivel që do doja. Pse në lagje lojtarit më të keq e fuzin portier? E natyrshëm, edhe mua më kanë futur portier sepse isha pinja i imët i vogël, më të voglin e futin dhe më të paftin e futin portier. Pa e që si shte është, portierit duhet jetë më të aftë. Pra ndaj e mbërgabime, edhe portierit janë me pikatore, nuk ka masivitet në portierit, sepse gjithmoni i kanë keq trajtuar. Okay. Dhe një pyetje tjetër që s'dua ta bëj, po do ta bëj, për hir të gazetarisë dhe për ata që dëgjojnë. Duhet të jesh pak i çmendur ti jesh portier? Duhet të jesh shumë i mençur që ti jesh portier. Portieri, kemi pasur një trajner rumun, Bolonescu, edhe ne kemi një kombëtar Shpresa, edhe në Partizani. Edhe të gjithëve na pyeti në sallë, tha, juve çfarë detyre keni? Ishte Hamedani në atë kohë, ishte Lada Jazi, isha dhe unë. Ju drejtua me danit, po në qovë se dhe mua do mi ishte drejtuar, nuk do da dhja, sepse që kështë digjuar nga kush janë detyrat e portierit. Si dinte? Atëre në thotë, detyrat e portierit duhet jetë të shtylla e skuadrës, portierit duhet kejtot detyrat, të jetë një organizator i mirë, të jetë një dirigent i mirë, të jetë një dhe imbrojtës i mirë i posë. Kështë e tre detyra, po e para ishte organizimin e e lojës nuk mund të a bëj një portier ashtu si që të atyve budala në tojës. Jo, nuk ka, zhënë, thashtë, duhet ishë pati që mëndur, se të hithësh deri të në trekërës, në lartësi, të këmë të lojtari, dojnë të rëmëri një, këtë unë një, jashtë logikës. Unë nuk e pranoj, po asin nga portierët e tjertë të shqiptarë, po dhe të nuk e pranoj në këta. Vesë të duhet thënë që portierët kanë qëndë guximshëm, dhe në qofë se nuk je portieri guximshëm, je një zero. Kush portieri më i mirë aktualisht në kategorinë superiore për ju? Që shikon këto? Tani, trosh me dhenë, loja e portieri në këto momente që flasim ne ka evoluar. Ka evoluar dhe tani, si që ka evoluar, loja luhet me zonë dhe rolin e që nërmorisit lirë duhet të bëj portieri, unë nuk shikoj ndo një portieri shqipta që të bëj rolin e që nërmorisit lirë. Dhe tjetra, sot luajnë me mbrojtje të ngjeshur, luajnë të gjithë në sulm, të gjithë mbrojnë, luajnë zonale. Dhe sot portieri duhet të jetë portier me aftësi të tilla që zotrojë ajrin. Asnjë portier nuk e zotron ajrin, është shumë të dobët. Vetëm në majtas, djathtas, as para, as mbrapa nuk luajnë portierët. E them me keqardhje këtë që nuk shikojnë portier, përderisa dhe ne ekipin kombëtar nuk e ke një portier shqiptar. Kjo të regonë që s'kanë aftësi për të mbrojtë të punë. Mirë, atëre, në komptare ka shumë konkurencë, janë disa portierë që janë në ekipin komptarë. Për ju personalisht, cili është me i miri? Që qafë se do ishe trajneri portierëve, atë do fusi? Unë kam shumë respekt për portierin Berisha. Portierin Berisha, asë ju nuk e dini, vetëm kërëtari federatës shqiptare futbolit, Armando Duka e di. Që? Ate e ka marrë unë që nga Prishtina. E kam ngurmulluar për herë të parë këtu në ekipin kombëtar Shpresa. Atje në ekipin kombëtar Shpresa disa pseudo specialista, ama ky nuk bëhet ta. Armando Duka pas disa kohëve më thotë, Janikaçi, thotë,
e kishte të drejtë, ai ishte portier. Dhe prej asaj kohe ishte shkaktar pikërisht Armando Duke që e afruan atë portierin dhe është sot portieri kombëtares. Është portier i mirë, natyrshëm që është portier i mirë, ka bërë shumë punë me kombëtaren ton, është nga pikat më të forta. Dhe unë i uroj atë, sepse kam qenë dhe unë një nga ta zbulusit e ti, për krasit e ti dhe sot do i pareqitet mirë. Po kështu mund të them fjalë të mira edhe për Strakoshin. Çdo gjë ka ato dhëna fizike, është elementi bazë që një portier duhet jetë gjigant. Jo portier, mos kem frikë lojtarët t'i afrojnë atij. Dhe për portier tjerë them që më duken si portier që hajtë vëmë një portier në port. Po nuk i kënaqim atyre, si qëtoni dhe ju komendatorë që bëri pritje të bukur. Pa, uli që i penë të portës, në njërë që i qatë gjitha. Shumë raste, unë i ndjekë fare afrë dhe në ato përsritjet, i dhe të ati po me së mbyllur. Ka e që është portja. Kur hithesh si duhet i mbash sytë? Natyrshëm duhet i mbash hapur sytë. Edhe kur hithesh trekënç? Edhe kur hithesh trekënç e kur hithesh kudo. Portjeri duhet jetë si pune ati ujkut, që rri gjithmonë nga dishmëri. Në që fëse si portieri gjallë, që fëse portieri me së mbyllur, si portieri. E kuptoj. Kushtë ndeshje me madhe që ke zhvilluar? Për ty është ajo. Mos më thuaj disa, se i di që i ke shumë. Po një që ka ngelur në bank në memorje, se mban më në të rjetën. Tani, në që fëse do që bërë një ndeshje të mirë, nuk do të mërnit mikrofonin ju të më mërnit një intervistë. Po, kam bërë shumë ndeshje të mira, po, unë po ju kujtoj një ndeshje. Kemi qënë me ekipin e Elbasani, se më kam lojtur dhe me Elbasani në qytetë Stali. Në qytetë Stali, atër ishte në lojtarë të mirë. 90 minuta është lojtur në 16 qëndonë. E dhe s'kam pësuar gollë. Kanë qënë i te, ka qënë 16 që jo në mezin e fërë, 16 qëndonë. Po ndeshje ndërkombëtare? Ndeshje ndërkombëtare kam luajtur në Austri, atje. Atje edhe shtypi thoshte, nëse nuk do të ishte portieri Kaçi, do të kishim pësuar shumë gjë. Atje ju kënaqja vetë, po. Okej. Okay. Kënaqja po. Një mesazh portierëve të rinj që dëgjojnë. Me një fjali, se ç'a duhet të bëjnë që të bëhen Jani Kaçi dhe emra të mëdhenj. Portierët e rinj duhet të kenë si buzull portier më të mirë që janë në botë. Dhe punë dhe vetëm punë. Kjo është. Qofse do ketë vetëm punë, do ketë vëmendjen tek topi, ashtu siç na thoshte Loro Boriçi. Dëgjoni çunë dhe është të dashur duhet keni topin. Jo ato dam dyshkat, edhe unë ju them këtyre të dashur duhet të keni topin. Po dashurat topin, do dini, do të bëni dhe ekonomi, po do bëni dhe emër. Kënaqësi e veçantë. Që folë me ju. Gjithashtu dhe për mua.